My name is Jeff. Qa ke, atë ma me veti me kërë, jo, dhe kësi jam për gut. Para me no gruja dhe të. Atë e pile e ku se të qele. Po. Ne ke pas qëton qështu. Tani ka pas ata që e unë qështu. Po, shumë e direkt e jena të. Kamarierë me dorë të dorëza të zeza. Po, jam kuzhinë, po, dorëza të zeza. Jo, këshyre, këshyre. Ha? Këshyre. E, këshyre, për. Këshyre. E, o inspirova. Pse, a, do është me këshyr, qysh i kë mas mirë të ja? Ha? Më fal. Qa ashtu? A, ke do i këshyr qysh din me ikë Rasimi ma shpejt më mësu najsa? A, Rasim Abdylja? Që veç tash më dul. Në shtu apet të ndojë kohë të fundit, a se dia ka nisë me qitë ma shumë që tash apet kohë të fundit, apo jo veç që, apet ja ka nisë më ndojë si shpesh. A e niti veç a tha? Ja, s'ke shtu ngu. Që tu tha ku jam, unë e tha së rënë çdo kushi. Ku? Me një kafe, qa, me një kafe, a si që i shkon. Tha se, pasha Allah, tha kushton, kushton. Tash ti man, qysh ta merr menja ty u duk qaj vend, ose çka kun të pije? Tu pi që u kona? Po. Sok, ama kësi në godet Martinit, a din më dok ma special. Po. Veç të në? Baj. Do figura me shqiponjë. O, man, A tha disha të shqiptari? Po e më thë ma lon ma mirë mi lon paret këtu se mi lon Gjermanë. Dhe Ma qysh ku se këtu? patrioti, po në Kosovë dikun. A në Kosovë? Kosovë, Kosovë. Aha. Jo, veç se kjo atë mënyrë që shkon në ato vende gjermane ku parelia ku rrinë, jo, më fare. Se lon as me hije. E ky në Kosovë dikun the ke. Kosovë po se s'rrën çdo kush kështu se kushton pasha Allahun kushton. Sa be me kushtu? Po ma mas pari çka ke tu pi man, ta çka ta merr mendja kur thot dikush kështu mbrapa sken kushton. Qysh ja paramenon tavolinën e qatina? E paramenoj që shtu gota. Mëngjes ke. Mëngjes? Po. A, më për mëngjes do të me pas një kafe, Po. një croissant, Po. Pak rrush, pak djath dhis, ama dhis të kuqe. Dhis të kuqe, po. Po. Edhe. Kamarierë me dorë të dorëza të zeza. Po, ja, në kuzhinë, po, dorëza të zeza. Jo, që qërën kamarierë laka las ka nisë. Ja, hajde se fol. Po, se kur vjen me ta pri mishin aty. Një me kë kish roket more? Kush? Salisbury. A pja qipe. Shumë e hypi menja, man. A, po t'ja qipe. Ani e aty në botëror kisha ama kupën. Si, si, që shumë ras, more që aty, more, si, si mot, si mot, Ty të veqja ekstrem i rëndësishëm. Ka, një që preke Messi non stop, po ma more se ai autist është. Ai s'ka që Ai të rrej. Ai të rrej. Autista të rrej, man. Ai e lëp kërkua sigurimi. E lëp këtë bodyguardin e vet. Ai autist është, man. Na ku e bobo? Na ku e bobo? Atë që rroga në intervistë. Ati holandezi që u kon dy grima i masë. Ku e bobo? Bobo. A dinamik që ti holandez alo jo? Jo, nuk e di as me kono rrok, veç e di Me të holandez me man, atë aty ajo loja Si në intervistë u kon pak, si. Holanda me Argjentinë që u kon ajo loja e dhes, man, aty që u shtysh në urrejsh mes veti aty. E mindra mas asaj u kon Maxwell, atë që ka pasë me Benonin, një lojtar i Holandës, shumë, ai si hini mindra mes mesit ju gjujt. Vallai s'po disha. Nëse se do të po kthehemi një herë te Rasimi. Man tavolina e tij keni espresso, një gotë espresso. Do të shkoj ku një farë gote, po ke gotë. Filxhon. Filxhon shumë normal ke. Edhe një ujë e pa që aty. Edhe një gotë e pa që aty, për ujë. Gota ke e plastikës, man, edhe se plastike se tu të edhe me qitë se thejet, edhe ka kata qeq. Edhe uji ke në shishet plastikës deja. Adhen, kur thue, është veni shtret, jo be babosh. Që aty maksimal... Po shishet gjomit. Maksimal 3 ose 4 euro ki pagu që aty, maksimal. Po vetë se 3 pe ko, man. Po po di pe që 3 pe ko, po po më nervozo me nono. 3 pe ko, po dhe pa i qëta i ko, do si ti që që i hanë forë që nervozohen. Ai shkruan në koment aty, o Renzo ato. O more mot. O ashtu çdo mëngjes rri. Kishe pas bile një shishe. Për mas teje jam, po ka. Po ti aty kur thue, s'po ko be shishe qelqin më konën. Qysh kishe fol me to man me pas qëtu? Rasimin e? Po. Nuk kisha pas qef me, se më duket shumë njeri bezdes shumë është. Ja, pe ma, do vish dush m'ia gjetë muhabetin. Jo, pe ma, se hiç kur farë muhabeti s'ka ky. Ka be qysh jo. Pi ras, jo, pe ma, që dorën zemra më shumë duket është nivel i ulët, është shumë shtrenjtë. Për 7 mina, ma, sa una. Jo, ma, një 5 minuta do shumë bume. Shkon edhe. Rrallë gjona ma ai çaj edhe ma poshkën. Pse? Thu ma një send të mirë për tina që ka. Që i do shqiptarët. Po ju bëhet fake e ka ato. Edhe gjermon. Se si të pijavët, si të pijavët i shonë qëta shqiptar. Tani ik. Tani ik, po jo tani ik. Leve. Unë s'pe di pse s'pe thirin këto në për qëtu Big Brother, a? Jo, më në horë, po, pse që nuk. Pse po për horë po thirin, no, a pse për mirë po thirin? Ja, ma kë, kë, kë sistem e majtë vetë, man. Jo, po qysh. Ja, kë, A po do një qelës më në kom qëtu? Golf dyshë me se më në paç po, më kështu. Të Passatit. A se që që ting, kështu? Kjo e për nga njëm seksi. Kjo e ti ti boj. Pse, pse ma ke lorë që nofk seksi? Po pse aso është ashtu, ha? Po pse e marra kleman, or këtë shka E tjetër. qysh do të me të thonë, pra? Jo, nga seksi mirë është. më. Ah. Qysh po tingëllon se si pervers më konën. Jom pak pervers, ama tash ti... Po menoj që jam halon në shtresë normale. Mi pa dhe ata në disot, ata këtojnë që i shtresë normale. Ti thonë një i biseksirat. Çka është mbi seksirat? Që ki qef kevi më kallëzu sa e rëndësishme është seksi. Pas është e rëndësishme? Mos më paskon seksi, as ti as unë si shmikon që të. Po, është me rëndësia. Nuk është e lënda e parë për gjithçka. Jo, pse, edhe pse ku ka lënda e parë për gjithçka më. Të lutna. Ë, A njeh këtë Arjan Mavriqin? Jo. Nëse s'gaboj me emën. Jo. Është ë, është Mr. Explorer Natyra vetvetiu në Kosovë. Ato mote një, po që ish bo çka që i madh se kisha pas marrë vesh hiç. Mirë me natyra? Po, fotografist u kone, tash ti ka bo emision, tash edhe të dhënishi i ka vonë emision veti. E po, veç aty nuk është atë, nuk është gazetari i latë që mundohet me nxjerr diçka. Si, Po, si, si ky ditori vetë fol. peshkatorit. Po, Që e kon? a u kone njëjta me man që kjo? Ha? A ditori peshkatorin veti u kone? Qyre, që kjo që e fishlova, kjo kon Bujku. RTK-ja, bujku, Po. RTK. Ditori peshkatorit, mos gabofsha ma në kon shtunën, ose dillën, mes 3, ose pej 3 deri në 5, qatë, qatë interval ka. Jo, jo, që atëherë janë peshkatar tu peshku, qysh? Po, a, jo, 3 deri në 5, më dimri po më në, ti unë jam të në. Ah, E, që atëherë nisë që kemi emision, man. Ditori peshkatorit. a, se s'më kujtohet, si s'më këshy kur. Po, man, e, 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 e zonë shti vetë me zor një me këshy një cello, kështu, komplet. Qysh kam mujt pe me nejqe kamermani, qukt si se dia. Ose ja ka fut gjomën, se ka ditë kërkush. Jo, kështu e, kon kamera statike, sigur ai a din që intereson ato që edhe kerrin me qelës. Ai kjo, njëri që është këtu, tu, tu, tu i nëqëzu për përmas, ai doke që ke kamermani, që të pini cigare. Edhe kur ti qotë kërë, op, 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 ja prishit tarat që lakin. Hej, a, a, a dalim që aty poshtë me xhirojme? Ku gjo fort po ka? Për me. Po valla, i vishi bujmë ku. Ja, se Ku ti hego me karrika me Ja pina ketë. Hmm? E nisë mu pita ne. Që, që ta e këmë posa mërzime fund. Kom edhe Jackie që të. Ne... Ja këmë posa në për tërvesa mërzish se mu pishin komt. A u më duket u koni farë stili u dosh me ditë konkret që normal që pijesh, ama më duket ka pas edhe stile Ti, Që, tjera. për shembull kemi që të mul që. Tash ti ata plesën çto që që. Ç'është? Ç'është që? Po. Ne ke pas ato ç'është. Tani ka pas ata që unë ç'është. Ha, shumë e direkt e irat e kuqit, të qysh. Su do. Tash para ne me do qellu. qellu. Tash para ne me qellu për boll ti një plok kështu me 2000 që i hahen që. Shumë e pik do të kima që to. O, njëri Ka ra, ka ra më kon nga të kule, mana. ti provoj po foli. Ta ka ta ka prej me bo me ka kejt. man. Era përçoqani. More por që që janë jo ka vetëm po mirë atë. Ja, ma, nuk besoj që i ka ardhur shumë mirë. A di për çka? Se po ma një ka unë ardhur menoj, era. jo, man, unë menoj që mu paskon një e re, i kish ardhur më shumë mirë. A di për çka? Po çka? Se këtu dietat ma këtu nuk e rujnë. Po menoj që nuk e rujnë. E rujnë në marra, po menoj. E leshi man që ato e ka. Leshi e ka me ta mbrojt erën. Një sen e kom vrejt vet. Hajde. Kur jam i parum në rësjetla, Po. unë vjen më shumë era se sa kur jam i rum në rësjetla. Si ki qitë deodorant është. Jo, jo, të dy raste. Une, une Po menoj veti, që kur është i po, po, rum, po foli për provojës, man. Një me, ma, ma pak i vjen era, kur E, po nështë të dallon edhe për njerë. Unë menoj që kur është i, kur, kur t'i ruj të, në setla taze, duket e kanë. Domin ma t'ron. Se leshi pak ja, a din, që me thonë, ja izolon pak. Në lesh rrembe man era, a din, ai leshi e man erën. Po, a, që, për që ta me menja ty, për që ka kena lesh në çdo vena? Eh, që është pyetja. E po, për që ta, e? Nërsirë kur s'e kuptu më. Jo, këtë çdo e kanë Se qyre man, një rol. ai ke po leshi zakonisht koncentrohet rreth birave. Mhm. Rreth gojës e ki Po. leshin. Rreth hunës e ki leshin. Edhe që mes më mujtë në ndërpërtu në sen mrena. Qashtu. Bë, është shumë shembull i mirë. Bash huna për që ata e ka leshin, man, mos me ti lloj lloj, Qashtu. ti mbron bakterjet. Edhe në vesh normal ki lesh për na për kështu Qashtu, po mos me ti kërmylli aty. Te bëtha ki lesh mos me. Familjen njëri ti ndies një ditë ma çfarë seri kanë nxjerr prej veshit. Ata çohan duke, mi nxjerr nxjerr kur e lëshojnë tokë. Ta mi ti. Po pse se lesh edhe pak me Li edhe pak sa e ka hek aty qia në anën. Ua! U, ropt. Bash trap tok tap e myti. Te bëtha ki lesh. Që tu rreth Qa tha s'po bëj ke man? Se ai dini më dok për rujke bëthën. Nuk po bëj ke. Nuk po bëj ke man. E një tani Gjermani dhe tha. E, para meno man, po zhvilloj ke, e, tash seriozisht e kam, çashtu që tha, ai veç ndiqe me thonë që ka thonë ai. Ai tha që trupi, ose në atë rast bëtha, seriozisht, Po. Pëlqej ke një farë ere, man. Ama jo kështu ere keqe, po erë joshëse. Pëlqej ke, sikur kafsht, man. Për shembull delja pe marrëm. Ajo e lëshon një farë stërpike. Kur të është e gatshme mu çiftzu, edhe te kuajt, Edhe te pelat. qent. A i ki pa pelat? Edhe te Te qent. qent s'kom pa që pikën, më duket ata erë shohin. Ata kuajt ai ke pa si dolën ata amshorë. Marrin erë tani. Po, dhe po qashtu e kom pa, e kom pa një, ishke një pel, ajo qashtu e gatshme, edhe pak si tu rrjedh, pak si tu qitë të farë longin, edhe një kali man pej lagën ata të e pru me toj. O, u qartë ka i man, ja nike erën laktit. Pila këta po i ke. Ja, man, s'po bëjshin. Ama man, që tu e ke pallit vetë që ke këshirë shumë porno gjermone, se veç ata pojnë që Ja, nuk është e vërtet. Veç gjermon Nuk po. është, ja, nuk është e vërtet. Edhe Unë s'ja kam nisë me gjerman. Po. Unë me Gjulja e kënisë. Edhe, qashtu ai e spjegoi ke, që edhe bëtha, për të mashkullit që ke fjalën, Ama, kuptohet. Veç pak ma ti, veç pak si përzit ose edhe. Pse me lçu mashkulli long për bëthës? Po Jo kuptoj. long, erë thash. Ama pse? S'ka çka ka të bëj mashkull me bëth. Pej bëthës. Ai të folën për atë farë tosat e tua. Jo bre man. Era është Gejuca që të pas kana? Gejuca ndryshe kam, po nuk qenë unë ashtu. Nuk qeson në privatësi. Edhe jo be man çashtu është një farë e jo domosdo më kon joshse, po një farë ere e jotja, apo kupton? Që veç femna po mirke vesh atë farë ere. Tash aja as s'do më thonë që lezetova tash mas tej as kurrgjë. Po është një farë përveç kësaj që është për mbrojtje, për mos më infektue sene. Kejt leshi man gjithkund ku është e kish një farë. Vesh mi qinone që don në krah. Pse? Pse që do naltë? Edhe në shtëpi kur se kuptu. Shpim pse? Çka nënën të dash në shtëpi man? Që aty nuk kuptoj, a për këto tjera gjithkund Atë kështu kry mos me pas sen a shpinën që janë me lidh bestek. Kjo pak më vjen i natë. Edhe me një vend se kuptoj, te gishti i madh i komës, për mi e ki, po që ki një 4 kime. Një fashtrese. Po Pse? do mi shkurtu bërë ose po rritë. Po dhe pse? Që do se di. A për këto tjera, po, ma, ki kanë, këtë kishin një farë funksioni. E pse ma tu plakën, lëshon lesh më shumë? Që të se kuptu? Lëshon? Jo, po më bo, bon lesh më shumë. Vetla Ja, ma trashën, rrallë e hek. vetla A trashën, vetla po, man. vetla trashën, hun të lesh, lesh të hunit, leshi hunës trashësh, trashët, Trashe. trashë. Ja, I man. me bën të I lashe. ku po do burr, një kushi e kena pasë shtu man. Çfarë vetla ka pas ave, dy xhemperat vonici kishe bu me Po ta. që ta të po. Ko. Ai me pleqni. Ai edhe te jashtë i dilshin, edhe shumë, ai do më thonë, sa pa, kur ta lon fytyrën do të në jemi kre. Ai çadër ka pas. E ki pa do man që e bën këtë. Jo, drejtën vetla. ai si del që të man. Ta në ma kur shkon ai te berberi, berberi ki fytyrën qullja po me atë pisë. Aja 2 orë ma vonë të lëshu pika. Do të një sistem ullugor mi alqu këtu. Po, a qa është sistemi, man? Ai kur bie shia, kur si po fyt kështu cucër, Po, se s'ka nevojë. Bravo. Ai këshyr drejt. Pa sharo, thu. Straight këshyr ai. Ai kur bie shi nuk bën as kur ka diell nuk bën Jo, kështu. shit, s'ka nevojë për Sigur man. në klas 2 që dishëm në Po, foto të ja, ja. shkollës fillore që Ai e ka man çadrën që aty. Shikimin e ka ai. Ai s'do kur mi ai nuk e din ç'është mi të traf syt. Mi të traf. Veç Që mi nëse të traf sy. veç nëse ka zon kaps në herë nëse ndaj sen. Ja, lishi ka rëndësinë. Për çata po, për nësitla kështu thonë. E, unë e kam çata eksperiencë kur taze rrume është më e A unë kam eksperiencën që kur tosh ama kur ta rruj me zhilet. Për çata nuk e rruj çash me zhilet. Bile u koni temë që Po. përmene pilat. Hajde. Ja kanë shu në diskurs. Fjala Ço është ajo? Discord. Kena Discord në mes e kanë thonë me përmene. Ua? Po. E, fjala më kanë zonë me pil për dore. Qa ta përmene, ma ka e ka rrjedhë që kjo. Me pil për dore. Mos e konë me man. Këtu një herë nashta. Ti boll u konë me majt me pas një kali. Po, Ama ti pa pil. po. E po menoj që pila nashta këtu njeri kanë vjell. Uh Aha, kur të kanë zonë, të kanë zonë me pil për dore. Po, po, edhe mua me me që puna të vjedhë mos u konë qëtu. Po, po. Se qa tho ishin? Jo, kur gjove shtanë si teme për dore, Ah. edhe me, Me evalu, e, elaboru. e la, luru, luru, Qa jo be? Shumë po ma, shumë po ma thënë që je fliqë dhe tensione. E, po, tash edhe s'ka nivel këtu. Edhe kur bëjnë agjërime me kërë, ashtu futjem. Kam lë. A, që kom qef një një si porë më talquarën, që tre ditë jam të majtë mrena, që kalp kejt. Ku me malqu këtu, a? Në kerë, në kerë. A dhe kështë, ku mos me pas ku me ikë, mo. Kënja po menoj, man, mos, atë që ka një këta djem që janë hi në adolescencë, që kishin ka një qef me qina e dashën e dhija, bre, kështu. Kom një, po, po. E kena tjerë, bile. Po, mas e kanë zonë e kam me pil për dorë, të të mu me qi një pil. Amo, Ama pse ndonë me qi, jo, man? me qi pil e man dush me pas kohë që të maja. Unë Unë për veti tu në pikojve, dhe nëse ja, problemi është man, kojve nuk ja di taraqetlaki man. Nuk ja din kufinën. Jo, po të se di, kur ta bojnë qëton, çato me thonë, të qenë për shembull e din, Po. prafërsisht mund me E lexue. livri bishtin në rregull. Po dhe e këshyre për cilja, për cilja trupin e din çfarë po don, tek po don, Edhe mund syt. mund e lexon mirë. Po. A ka nëse ne lexoj hiç? As nuk e di ku çka bën e çka s'bën. Ku do të minajt kalit për shembull, a anash, a hiç se di çto sene. Allah për mas ma mirë, jo, se Po të shiron, shkelëm shteti kon man. Truti qetë. E që ty po thom, e te pelën për me qini pel, për me, e, ju, superin gate, le më me qije. Ti po Pa për ti, për ti. Ta pas ka rros kepën ata. Hajde, hajde, shtina në kalli me fol për pela. Mos pe qina i pel. Që pa mi shëftej, që jam të dosh me të qillu që që qitë pela, më në pshef. E, hajde, Ja, nga një Po bojë, s'besoj bre. që se kanë pa e bo, man. E po thom tani, me se kanë zonë tani, a se kanë thonë, e kanë zonë me pel për bëthë, po e kanë zonë me pel për dorë tani. Tash e kam teorinë, man. Hm. Për mos me qitë shkel, a di që i ka hyp kështu për mi, a di ku ulmi në kali, në pel. Po. Ai që aty u shtri, edhe më nuk tani edin, penalti kështu. Ama bishti pengon. Bishti pengon. Bishti një pështjell dhe qysh, e ka pështjell E për qetë për kome. mi shpinë. Po, ka pështjell për kome. Ama tani e ka thy kështu, a din, qysh rrin kome, ato bin tani si në bryla, i ki po? Po. E që aty ma tani ja ka kofki dorën. Edhe nuk mënu. Që aty kanë thonë e kanë zonë me pel për dore. Ose të vjell. Që unë jam ma shumë për të vjellme. A Se thu, man, zbesoj, man, zbesoj që u bojt lafe e kanë zonë të e qi pelën, se u konë kësa normal. Me ta vjedh u konë. Po, Unë menoj që u konë puna e t'vjedhës, Discord i ndëruar. A thu man, të është pyetje tjetër, që ata që e kam bo që tonë, a thu i kanë marrë erë tani, karit ma vonë. Oj, Ufa! Që për shembull, unë tash mi pasi pelës ty për sen Po s'kisha para keq. meno gruja dhe të Atë e pile e konë së të qele. Qa ki mëre, pja një herë në Oh, Qa shko ma keq, ma? Qa shko një me ma keq tash ti? A me të zonë gruja flagranci, a me të zonë me pel? Flagranci do më thonë kuj shikën, a i konë tjetër? Po, Ja, kuj shikën, sa e pila sot, a ta ku marrë burrin. Ha, kush ja? Ta lëshon një llaf që aty. Të e vadit çimentin. Valla si se di çka është Jeni maron. kule dhe i ka. Se di çka është maron man. Po menoj që në atë kohë kun maron me bo me një njeri se me pel. Po thua? Ose kali. E, ose e, dhi, po të më thonë. Me. Me, ma theve. Nëse, nëse, ti ti qysh të kam be? Mirë be man. Mirë. Qëto dita pak pushim, po. Qëto me punëtu më rroba. Qysh po të ecë puna? E, një farë dorë, valla, ma, se s'm pi kushtoj qaq kohë. Po menoj ko ma shumë obligime në dorë që s'm pi kry. Ama nuk jam, nuk pe lo kërkon keq, po obligime vetë që i ku marrë. A din, i kry mirë, si kry, apet mirë. Ama po jam, jam, jam furr ka pak. Ka pak po, edhe, shumë mirë e qeli që tim. Uh, e di që shka puna dejte me po dikush që ki thonë ti që më më shkru mu tani. E kam marrur vesh, si ka Ah. ndodhur. E ka si E më. ke, ke pas ti që këti një TikTok account që shkruan ty Sinkrozofat dhe ndajmë copëzat të podcastit. Ah, Kjo copëz ishte kogja e, si të themi, e parë, e merimetuar. Kishin pa kogja, kogja njerëz. Mbi, s'di, mbi 500 like or kështu. E, besoj që atë dikush e ka. A di që shkon e prejme, ma? Bashkë aty që shkoj që ti atin. Që të ishe po më prejnë mu gjithë keq. Jo, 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 jo. A e di që e kish prej. Me rej burrin pa cullë, a do, shumë leto. Shumë leto me rej. Që shto ja nis video, man. Që shto e kish prej. Hece tani, mos reago. Edhe e pash që i shkon që këtë tem pak e, në Discord. okay. Po du edhe një se, se më duket edhe ti, e, sa mujta me pa e kështë shkru një tekst si si Lemon Oi. Jo, se Ja po. Po po, e kom shkru për shkak se ju gjujtën atina. Edhe unë Ati qatë natë kur ka personit dalë X. epizoda, kum thonë mos gaboni me poste. Qëre, dorën zemër, man. Me këshyrë tash neutral. Po jo, që ta me pa këshyr- emocione. Me këshyr me neutralitet. Neutral me do ishte. këshyrë, sens ka thonë njeri. Jo, kush e Sens ka thonë. Veç unë ka veç që që ka emnin. As nuk ka thonë kush është ta nëzu, as ka me re, as pse ka fol ashtu, kur gjo, man. Unë ja kum kthy përgjigjen, ai ma kalon me sin. Do më thonë, kur gjo nuk ka me rëndësi. Edhe kum ka shkru ku në ora 2 natës. A din, pff, dej, ai të nesër kur e ka po mesazh, ka thonë, uf, O vetja karë. futja karën ku me ditë promë që kom pas tripin. Po. Ama a din dish dashta me thonë që nuk është kur gjë e madhe se absolutisht sen A do kone ditë me që ka me ndodhë kjo. Ja, kjo gjithsesi. Gjithsesi. Me që kom prit ma shumë prej dy po dyshit. Dy po dysh, o, o, më me shkru çaj, që atër sarina për Ja, në valla me. man, s'pe di. Mi hek do epizoda. Pina ka të më do kri i filli pak. Ja, Ja, më nisim sezonën e parë pe fillimit. ja, më më na shkru dy po dysh, man, që atër në miq prejna. Mm. Ati tani me i tutna. Kur që besosh kërkojmë falje publike e fshim episodën. Jo, po man se ajde me të zënë dikun të lidh me një qosh. ata fut- Tash, tash qaj sinkrozova, ty ka me të prej, ka me të prej, ka me të cakatu. Ta- ti. A, tani, është që çka licë në gojë. e po, edhe dashta me ditë, mos sot dikush në Discord beqohet që ka qatë kanal? Përgjithsisht nuk kam e, nuk kam kurrgjë kundër se masi s'm pi rri vet gati, nuk po më dëmton kurrgjë pse po më qet ai. Po. Për për dallim po po më animon. Ama mos kështu be bash ato ma të fleshta për Mos na mbyt kejt. Po dhe mos, unë budasin ku që çto sene si kum qit. Se çere man, unë nuk po du me se sene me rëndësi. Çka fillim, fillim atë marras që ke, po ka njerëz. Ja, ja, ama jo kur ki fol për dikon, man. Me ata gjipsit valla fa ma ka ma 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 kon? me gjipsit. Kur gjë more nas kena fol keq atë. Ti s'ki fol keq. Para më no, ma gjipsit kanë shkruar ma shumë pozitiv, a u çojshin shqiptar shkruajshin aty kishte bla Po, bla bla bla. sa ma thënë keq. Po, çka të po du me thonë? Ma thënë keq tani që po. E Unë unë me me, me çto sene s'kam dash me rëndësi, jo, man, hajde ti qesim këtu. E bëjmë trafik e tani Polarizim. na kshyrim, po s'është për çata, unë për budallaki Polarizim. E po të po se kom pas kur çat qëllim. Për çata e, që ti sinkrozofit ju kisha lut atë Ma bash që to të ronat. Ma bash mu Allah. Edhe jo bash ashtu. Këto ato është let me rrej. Mos. Njëri thoi ki jo, si ka hongër karin animit. Njëri jo valla u dhije. Jo. Je dhi, man, je dhi. Jo, u dhije, u U dhi, dhije. ai, në tash veti ti- u dhi. Në veti u dhije, mos bën e gore. Del aty me ata mangupat e vet. Unë rrejnë, Nuk del, more, nuk del, more. Se... Pse e rrej shkoq. I ki 3 sekonda ko. Çka? Benzin flok vlla, çka? Me kërku falje. Ha? Pasha zotin nuk nimoj mo. No, be man. Vallaj nuk nimoj mo. Ha? Si qentë jo me të More, rejë. Unë ti nqizoj. E nxjerrë këto që shtë atë. Në kri. Skip skip skip. Jo pse se më trema, s'kërkoj falje. Ja, veç pak. Që të kërku falje dy që thashë. "Ah." Po. Oh, man. Fort, që më për me mshel që të farë teme. Na i na ullë që tu, veç me lujt bole. Po, be man, po dikush thot. Po, anë më në thojnë, tash me bo tash. Më se kanë seriozisht. Sot më prej rrugën më rrejnë, ç'a me bo tash? Edhe, ty s'tanin. S'ma një me bëna, më ka rrej këta djem të trash në shkollë fillore që kom pasë, s'më më rrejnë që tash këta djem të humë të qafa trash. Ceni me këta, man, për ty, që i trash që të ka rrej atër, a thu këcen sot për ty? Ja, më manaj s'rejnë, mo. Jo, me Jo, ty, be, man. me ty e ka kry Ai karrierën. loç kështë bo, ai ai tash po ti fal njeri i mirë bo tash ai. Ja, be man, ty, qash fëllisht ka rrej, që ka thonë, ty bisi këva kur mirë mos e rrej Unë ngita, unë ngita, mo, me çto me çto në krye. U bo njerin për spital. A po, e, një, që ma ki qu man qatë videon e... A e kena diskutu këtë videon e kal... Jo. Qatë punën e anijes një ndi. Jo, ma se kena diskutuar. Ke... Shumë be jashtë që ti ti ndisje me man. Shumë be janë jashtë normës ta, s'pe di mo çfarë Tash non stop janë të ndalë qasi man. Sot një autobus hini në ujë man. a- Sot autobusi hini n'ujë, ata njerëz ajo po qysh dilshin ka një ka një si Po, edhe sa dolën. Edhe Sa, po na s'pe dina sa janë kon mrena. Sa fëmija u konë që aty s'kan ditë me notue. Tash si Qa- qa bob, ndodhi, be, si man, bob, që- a qa ka bo man, a arru me- këshy me nxjerr, a këshy me nxjerr vetën, a din. Ju kanë këput fren me, s'ka pas frena ma dhe drejtën hini. A i nalt ke? A i, jo më do i nis ke? I nis ke, a? Po daj, apo pasazhirat hala në kerr, aty në autobus ke. Ma mu mu do Pasazher. vetëm që ka lënë pritën veç pak kështu veç ta kqyri që aty edhe ka Po, arru se me ka drejt. thonë për edhe ka arru me ngri rresh. Po. Ama Tmerr, çaja man. çaja tjetra me anije man aja ke. Po sharop më një menua AI. Edhe edhe thoshe, e, nonës sa fort e kam bua. Më edhe hyq pa kur far ndjenja e këshyra. Për më ja shpjegu shikuesve, Kur e këshyra për perspektivës tjetër tani, u nonës ku ka kone AI. Por më ja shpjegu shikuesve ato dy anije që a më duket njona s'ka anije man, njona ke port, a Jo, din man, anije ku të parkohet. jo të dy kanë anije më dok. A po a? E kështu që tani na u konën, ajo u kon për shembull për Prishtinë, kjo tjetra për Ferizaj, e që aty në taku tani hajt mu më ndrua, vetëm qysh. Më duket nuk e puna ndrume man, po u kon një ani e drunit asi e vogle nërmjet. Po çam lypi që aty man. Po qa lyp dhe që ajo? Se tani më dolën video tjera. Më dolën video tjera që shtu i kishin si zakon kupedione. Po si, ktheheshin. A dhe si këta më konë autobuzi, e këta me anije të vogla së taksi, a, ta froj dhe që aty. Po. E të merë me në rampë e anijes, që ashtu mujta me kuptu une, anije të vogla të drunit. Po. E që aty tani, anije e madhe qëtu, anije tjetër e madhe vjen qëtu, edhe që atë farë si pllake të spret të jashtë të holl, i afro kësaj tjetrës, e që aty në mes një anije e drunit. Edhe e vret ajo gruaja e mlume, e ketë aty që ken, si i thonë këta çunu, çunu, kur e kanë kthy kryt, qëtu anija aty janë. E pat po që aty. E pat, man. Ti shtinja, tash ti, kjo anija tjetre kesh keni farë ploqe qëtu. Kjo tjetra, qështu si me thonë, sa trash, sa gishtat e mi, edhe Si tu Final hiq në gjithë Destination me farë pllakën qia tjetër. non bash. Do me thonë, qëto nërmjet ka zonë njerëz në fundi, a din me mes farë peshe aty. Final Destination man. Ti blun kejt, a i ki po be man, Ai ku tip që t'ke njoni, man. Tim që t'ke. Para më në shiku së ndëruar farë teme, këna ko, shiku së ndëruar, që tutni e të një gjumë. Me qyre, saati është, sa është ora që tash? 10 e? 33. E, si në gjumë. E po, e rrok që ajo e ja blun trupin, trupi ja nis me qitë gazra. Wow. Këtë qeth man. E tani, që ajo pllaka, kur ka hecë, kështu ka vazhdu, ka vazhdu edhe tu largu, pej që sajna, u asini farë. U, e blujti. Si, gjerke, kur e posh trupi njerit me organe, me krejt Tirana për ujet. Ai nalt, shumë i ke qashtu me që zube, no. Po jo, ai veç ai, po sa Plot, plot. veç aty nalt man të nxjerr kamerat. Kjo, tani perspektiva tjera që qitshin. High definition be. Ai tjetri man që i shkun kejt komt, a e po ma vonë që shtu rreke. Pa sharop. Po si kanë puna që i kanë ai kryq shumë Pini kështu. cigare. Po, edhe janë nisi kështu me ne, dha poshtë losh kejt. Jo, më ne, ai veç u formu që ashtu, aty nuk palu që ashtu. Tani, Po që me autobus, edhe te anijet ke, autobusi që e ra, fjup në ujë. Tani një tjetër më ka dalë, mando afrikan, Ama që ta ma në honë shkojnë. Kush? India ka qu raketa në honë, veç për në mënoj ma. S'besoj. Kanë projekt për honë. Pa në mënoj ma, që të India. Të, Gjerman pak me do sene për siguri, mana, e ki po e te projnë ka njerë. A din? Ama që kjo kur s'kish ndodhë, man. Ama që kjo, jo që s'kish ndodhë, man. Po, s'pi di për qëto ne, edhe shqiptarët, man, e kena një farë, hajt bese, a din? Tani po jo, po ndodhë. Jo, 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 si jo, bash si ju. Ama a din është një farë mendje E kena na pak me një lehtësie, man. Këtë e kuptoj, ama se nuk e para shumë rrezikun pa ndodhur një herë. Jo, më po çaty e para më rrezik ti, çka ça nënë kam lyp që ani e vogël mes dy të mojave. S'ka çfarë më lyp. Po din që kjo, ç'ta s'po ç'ke s'më hin kry. Ça Për i dorë, o, man, për i dorë. Për i dorë, man, po se që nuk të morë tjetrën qafë. Ama dhe sa ka dalu qojshin be, man. Luj ke marrë, man, po thon, po Të e pas dekë total. E edhe këtë dek ka ka dali tu ka zonë Tani tjetra do afrikan të e bojt një kufuman, të e ka përcy një farë ure dërunit me sojlat leshit, ka pes veta të e majt kufomën, man. Edhe të munu me kalu qatë urë, vesh kur të këputet, man, atë qilet me kufom, atë bjen gjenazja në e bërtet e mledhe, edhe atë një farë uji shpejt, man, këta vetës me pështojshin, kufoma shkojke, Ku, po pse more po hypni ka 7 veta në urë të e po qëfar ure e kare ta vetë. Edhe pre me ka njerë të luma qysh mungon logjika në të sene. Po në besë edhe ai Bastria ka qu qështu edhe se s'ka po, Po do të gjithë qështu, bo me pa gjithë qështu i ka boj. Pej që atërë dhe që ke urë, bravo! Ai që ma... A mu hicë Jesh të kuma! Ama ai që... Ai që maron sa nok ma të po dorë, se ma. Ai man, ai ka shku e ka shtiru. Sojlën aty. Të e preje. Provokojnë man që të sene. Që kem të deka, man. Apo, po, që kish dek Chuck Norris. Po, bre. Fort më dhëmt. Po, be, po është bildi, kish bo 10 forët më të forta Chuck Norrisit. Po, si ka qitë më raj, njerëz e kanë qitë për to. A di ka dek, halet është 10 forët. Një të fortë e ka bo vetë. Cilën be? Aty tha, e ka zekë një foto me tigri, man. E kish pas me një tigri një foto. Edhe tha, më tha i, njëri që i këshu tigri, tha, afroj kada kadale, ama mos ja prek tha kryt. Po tha, edhe shkua kada kadale, vesh kur ja nisi me bo diçka. Jo, familje. Tha edhe, tha dhe nisi tigri mu largue. A këti ju pas ka zonë diçka në fyt, a? Po, Chuck do të Norrisit. Që man, për Chuck Norrisin tash. A u kun shumë e ka pas një hype të madh. Ama më shumë për shkak të foreve. Jo, pse artistikisht po thu s'ka pas hype, a? Tash me krahasu me qëta tjerë, Sylvester Stallone e kështu. Veç pak, Van Damme, Bruce Lee-a, edhe Chuck Norrisi, qëta emra janë përmen. Një film Chuck Norrisi që e man men. Nuk e mbojnë men une, ama e di që janë përmen, man. Qëta tre Një emra, film Chuck Norrisit. po si një dhe man? Braddock. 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 A që ato e ka, që? E di që e ka pas me një film emnin Braddock, o ko fletke për luftën. A Breduki! Braddock! Braddock, po. Se e kthejma shqip me titra. A Ama, Breduki! jo, ma pet hype që e ka pas për shembull Sylvester Stallone, Van Damme, se ka pas Chuck Norrisi, man. Ama përmen me më një kuma Chuck Norrisi e ka pas në Pse e kanë njohë qëre? Forët shumë vonë kanë ardhur. Po pse këtë e kanë njohë Chuck Norrisin? se e ka pas Roundhouse Kickin e fort. O njohë për diçka, man. E. Ble tash pe vrej anë se Chuck Norrisin Norris e pas ka emrin, a? Që e ka Lando Norris ato? Ah. O, është anglez kjo, a? Mirë e ki, man. Chuck Norrisi anglez është, a? A Chuck e pas ka emnin, ha? A ti më nëjë Chuck Norris James, ja, qysh? Ty që Emën... Hiç kur se më analizu emrin, man. Chuck e pas ka emrin, para mënoje. Ka lyp print koqe me ta, ma e Chucki. Po dhe, Chuck Norris. Se na i kena posën njëri i thishmi Chucky. Para mënoje, Chucky e kon legend, man. Se Chucky nuk u kon bash mirë, amo i ka pas do forët forta. Tash për shembull, nëse ke pas me shku për shembull pi Prishtinës në Hajvali, e i ka thonë, Chucky, a i shken kom nën sot, Chucky, atë ma me veti me kërë, jo, dhe kësi jam për gut. Pse po thu, ama e ban qatë fleture? Pse po thu, man? Pse po thu që u koni smut? Jo, po, A do shme qu, po që është. Fitura që atje është, man. Jo, fal. Ja. E... Për që Po? Ah. Chuck Norris. Jo. E, kështu thonë, që e be Endritin e ka shti në kufizim. Fletoja jute. Po se ka emrin Endrit, man, Endri. A, Apo thu e ka Endrit. E ja kanë shkurtu. 100% me ndretë e ka. Endrit, a? A me Endrit. E... Që tha, u kon pak i smut që i man. Po, Shumë më duket interesant me menu për që temë, man. pse? Edhe do të shtu që i thojnë a është i smut, atë që është kesh vene pa vene, është gjithë qysh në akcione. Ata merr me menja, man, që ta kejt guqin e karit e thejnë, man. Këta janë, më duket e ki përmend qëto një, këta janë non-stop high. A dhe natyrisht. 24 7 3 15. Aha, 24 7 3 15. Nëse. Qi, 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 bravo, be. Çka? Gallni me, ja pas keni me ngu butën, a? A puta ke që ke? Për me ha. Që ke për me ke puta? Që ke puta? Ja me farë të ja puta. Po, vallahi. Që ke buta, pa. 24 7 3 6 5 12. Nashta valla. Jo, jo, nashta po po, që ke Unë buta, çfarë do pa. marr mend dhe sallat pullë Bravo. me lin. Ja. Çfarë e kam marrë mend? Si linën shpesh e përmend. Po e përmend derisa Tani, a valla jo, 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 jo. jo, jo, atje një U që raft atë. Po, Nje, met, si qërë. një ndihet. Po mo se një me tani po më shkruaj që to aksioni jo man, që të janë. Po falloj. Po daj pi vetës Pely, tani. man, Ti pely. E që ki të thonëm. Po man që janë non stop high, man. Jon, as jon janë, në botën e as- vet. Po non stop janë disponum kështu be man kur ta bëjsh men kështu. Po është keq është mirë tash. Po që ato ves, po më ndoku shumë interesant me menu për që të sen. Por një jetë sociale s'un e bën çaj. Me Po dalë s'un e bon, po çka thu ti man nëse ai është ekstrem më i lumtur se sa na Aty që jam e i kena. bindun që është ekstrem i lumtur se. Po thua? Mos e ki po ma njoni qështu me Down syndrome është të hongër buk që vjen njoni ja merr Coca-Cola a buka që është e, ja? Ja se po sa po. Është të hongër, man. Po. E, se dia kom buka Coca-Cola. A të dyjat më duket ja merr bile. Ajo Coca-Cola po ja merr. Ando është të hongër, man, edhe ai si kamera ku po dia ti një mbledh këto sen. Mhm. Edhe ti trap ja kap Coca-Cola, që është të hongër veç e sheh që ja ka kap. Jo prish, man, me qirja, o veç me po. Gjënave. Gjënave, u kthy, ja pruni ka vet. O, shumë gëzu be, man. Oh. Ja po me qirën shumë gëzu. Në qërë ma farë jetë të thjesht, për një Coca-Cola që aty gëzohet. Shumë, shumë, Qa do të shumë a me ndodh- fort, man, më kon i lumtur me cësene, se sa mos më kon i lumtur me kurgjë. Çfarë do të më ndodh te ti për me më konë që ashtu i lumtur apet? A për shef, man, dush me sa fell dush me menue, por me mujt me nxjerr jashtë vetën si kënaqësie. Pa, po, problema më këthujnë që ato, man. A din, sa në që i njef, s'më Jo, një që në për shnjoft. shembull unë e di e, herën e mram që më gëzu që ashtu, kur më ka pru në Amsterdam, aja kamariera gjojën e parë që ashtu dyqysh, po ta gëzu të qysh sa legal, po muj me Po, piqi sa- të sa dyqysh. është i pa di pak kështu skuta. Atë kështu bash. Atë Po, valla. se aty u ka një farë kënaqësie që as nuk dush më tutën, as hiç kurrgjë. Për cigare me pi, po tash më tu që janë hona, atë qysh. Ke tu na rrej. Ke tu na rrej. Ah, jointin më të kej. Ke të na rrej për cigare. pa Por cigare kanë të na rreja jointin dhe se. E çajo kon asi kënaqësie që kum thum, shumë se një thjeshke, ama u kon një farë moment kënaqësie që thash, "Oh, e, sa nice koka." A na menojna që këta hekin, man? Se na e kena perceptimin ndryshe të hekmës edhe të gëzimit. Apo kupton? U, veç jam të ja fut, man, po menoj para më konë që ashtu. Na nuk kena imagjinat me kuptu. Na është, a din, ty bisi fort nuk e kanë këta man që s'mund me hec mirë ose kanë ai farë të mete kështu. Po them veç për këta mentalisht. Si Po për shembull mbarë- të Down sindromi. Marrë për shembull çka ka mentalisht, se për shembull me pas depresion, ai nuk Jo, një jo, kur ajo, jo, farë kënaqësie, jo, mo, jo. a din kështu. Aq sa me Down syndroman e kanë kënaqësinë e vetme, me pak kënaqën. Para me mujt me konstatu që. Na as 10% me gëzimin tonë më të madhin, as 10% mos me mujt me afru atyve që e kanë 24 7 365 12. Po man, amo qëre man, pat me rrjedhë më duket që ti, po edhe ja pehina, është puna që jena shumë të dashtën. Po që kjo dhe? Ta shte pat me thonë edhe një punën e ashkalive, ose gjipsit, pi thonë. Po. Gjipsi ma internacional. Me gjipsi ma internacional. Puna e gjipsit, man. Ta shte në shumë vendet botës janë të kesht pak, adhe kështu në atë respekt, në atë s'ka sen për të me amo. Me kështu kështu Allah me përcjellën, shumë janë të lumtun, me qatën që kanë, me qatën pak që kanë janë të lumtun. Edhe nuk dojmë ma shumë. Edhe tash ti, normal që tash që thojnë atë asi fjalë që i kina na me bo gjipsi pare lahat me kasa, me të qysh. Ani, për A ja then? Jo, ma, për shfrytëzo rastin, ai nuk din nesër ç'a bëhet ma. Po, ne. A din tash neve na mbizotron tuta man. Tuta Dështimi. Tuta e dështimit, tuta çka ndodh nesër. A e ke po na shqiptar do e kina me bo që ja valla s'pe baj. Ja, se di valla. Edhe s'pe di ç'a ndodh nesër valla. Ama me të një argument i fo, po pe bojna pe qia. Po pe bojna, ama të na pe ja be fartë, edhe ti qysh. E kom vrejt, qata. Edhe shumica, më tash më stom për njerëz të suksesshëm, po njerëz që kanë bo pi zeros në 100 me pak, nuk është që janë komunistat meqëm, po veç kanë rrezikuar. Po, normal. E që ata që nuk menojnë gatë, rrezikojnë. Ai që është për shembull e ka intelektin më të lartë, menon çdo herë ç'a ndodh me ton, ç'a ndodh me ton, ç'a ndodh me ndodh që kjo, ç'a ndodh me ndodh që kjo. Tash po më shtike me një qosh, ama që ta që nuk menojnë. Ne i do në korridor. Ne do në korridor, po. Që ta që nuk menojnë fort, shumë ma shpejt dhesin. Se boni s'boni, ç'a bëja po? Po të jena si fjalë ma në Instagram e fotot Leonit, atë e provuve, mund me po. Ky që del me metin, që për Kush? shembull. Ky që met këta brokera. Po. A e ke po far fjalë thot ai. A të lumë ato fjalë man. Po du ka njerë bile me recitu çdo herë ka një, atë çfarë po thot. Pse s'pe nis ti podcastin fillim? Me Ti është kështu pianist gjithë diçka. Me një Pse s'pe thu një llaf të meqëm tatina? Ç'të kam bërë në episodin tjetër? Shpyje me pas emrin ky? Behar më duket. Bujar. Me bë diçka ke. Jo, që më thonë Ler Met, i Ler Met. Qa pi bje ky? A Ler Met mirë ki. Se Ler. Jo Ler, i Ler. Met. Met? Me Meti ky ku ka pra. Kamermani. Po, Meti. Çka që po fol? Po, Meti ku ka çka. E kam me nisë me ka një citat Metit man. Ka me thonë çton. Po, mirë ki, çta ka me marrë sa është. Shumë të fortë ai ka. Edhe man, që po du me thonën, është më duke ka njerë ma thjesht mos me të mbizotru tuta. Po tani, ana sjellta se pet me marrë aton, dikush që u shkry në përloq, mirë, kështu, e ka qi jeta mbyll, kështu, edhe pi përmase, pi përparet e gang bang, e, ai nuk ka qef më kthy në qatë situata pet. E qata tipa zakonisht tani menojnë ka 10 herë, apo e bojnë as po bojnë. Se i tutën që saj situatës apet. I po, ama s'kisha thonë me paushalizu men, apet kejt varet pej tipit njerit. Nashta dikush është rrezikant, ama s'e ka pas kur kushtet. A po kupton? Po. Sa ti bën pak kushtet me në rrezikon. Qashtu? Tani dështon. Po nashta edhe s'dështon. Po bile e ka Po që të dështimet më pak i merr vesh. Po nuk ja nin. Nëse është rrezikant, ai nuk ja nin që ka dështu man. Çto është dallimi. Ti me rreziku diçka, ti lun ket me bu me dështu. Apo? E për çata nuk e rrezikon hiç. Ti unë jam dhefç. I tutësh dështimit. Po të në dhefç, unë atë tash po folim për atë aspektit tem, unë hiç s'kam çfarë me rrezikuar. Për çata të kejt në varet për tipit, se nëse nuk e merr dështimin çaq serioz man, e provon tjetën dikur. E po tash cila është idealja? Po në varet për tipit. Se që po tash për shembull një me komunit një me njonin, ai begi Rrezikant. Begi sukses shumë man, me diçka me medicinë në Kosovë, diçka pajisje medicinës, jep shet ke ku pe. Edhe Tregtar po ka thonë man. Pazarxhi. Edhe kështu, ama okay, edhe kënena man ka rreziku edhe një jetë, u konu që kë, edhe nëse në nuk u kon puna që s'ka bu kur kur gjë, ama që aty ka dhezën. U kon një pit parëve që i ka ofru që sen në Kosovë. Edhe ka bu bum, ata kur ti je i parë, je pampersi man, edhe një origjinali. S'ndrojnë njerëz tani fort më. Edhe thoj ke po se jon kon punëtor, jon kon punëtor edhe gjithmonë e cekë çtan që jon kon punëtor. Unë s'po ja mohoj që jon kon punëtor man. A unë apet mendoj që pata lidhë edhe pak na foka, badi haje punëtor man. Se edhe sa punëtor e njoh unë që është edhe ma punëtor se qaj, amo nuk kur nuk ka dhezën, nashta edhe pse s'ka rrezikue, mirë po, tash e vish me ja lon fajin, E çka thu ti man nëse, më fal, vazhdo, vazhdo. tash e vish me thonë që janë kon punëtor, s'pe di man, jo kon, jo kon rrezikant. Ta ka dashën, na fak edhe pa. Ama- Punëtor po edhe na fak. Po në varet edhe qysh e percepton ti man punën. Do të thonë punën që ah sa 17 orë kum punu. Po të nëse 17 orë, ë, që më thonë, e ki fshi në një sallë, S'ke po kush e po të kuptoj ty. Që të du me thonë, kuptoj, po. atë që kjo puna e punës, tamam puna. Jo, po, atë kin varet tash, ai nashta e ka fjalën që e, në 5 u çu, deri në 8 u kon njonit i ka nimu me bajt një farë seni me kamion, e mas atyt ka shku me një biliardo u kon e, kamarier, e mas atyt ku pe dione, atë dikun Nuk është tani i ka punë- shpërthy nuk është te punë nalt, te njëri efektive. profesion. Për Nuk shembull, është punë efektive që po thu ti. Kush? Që ajo për shembull nëse thu që po thu ti po shkoj për një mon dikujt na me kamion, atë nuk është punë që mund me shpërthy për asaj. Jo, unë doshta me thonë që u kon në secila ka pak. Ashtu i ka bu një të mirë atina, i shpërdhit. E ati dikur i del, man. Po që ato unë me thonë që e, çka nëse ka një farë fuqie tjetër, man, një farë ligji i natyrës, që nëse punon shumë, edhe apet s'po thom veç ato edhe me punu 17 orë një sen, njëjtë atë, po nëse punon shumë që automatikisht të lidhet me nafak që thoti, se që tho pa nafak as puna. Ke qëto e thojnë, ke qëto që kanë arrit, gjithë e përmenin një sen, e që to kom pas pak nafak, se për shembull, më kanë shni qatë listën që se kom bu men heq. Shembull, Po që kjo mungoj këtë ai. Që s'ka pas nafak kurra? Po atë qysh e qit këtë që vish punëtorin kohën, a kupton? Çat atë në atë aspektin çat miell kur s'pja mohoj atën. Amo pa e pas atë nafak, ai pa e pas dikon një fa, nafak që di lidh me dikon që çajt ka shpërndarë qysh. Ja, ma se kisha paushalizu. Qyre ky man, ky JP-a, ky kur nafak, me këshyr ashtu nafak s'ka pas, man. Ky me pun, ja ka nisë më me kere, ja ka nisë në Porsche, edhe qështu, qa ka bo? Kur ta bëjsh, tash ti që kallzon edhe ai, adin. Nuk do me thonë që ka pas gjithë qysh nafak, ai bile për kundrazi i ka pas ekstrem backgroundin katastrofal. Pa bo, pa non, O, pa man, tripa. po të kuptoj në ty, amo apet po thom Nuk lidhet gjithë qysh me nafak. Parve në lamine vet. Ama qa ka të bëjë me nafak? Po është në atë fakt që e kon e duhur, vendin e duhur. Ja, nuk besoj, man. Hajde man, që po thu ti pra? Hajde për manu do shembull i Kosovë. A thu kish mujt me dhez Naim Abazi viteve 2015? Qysh? Qysh ka dhënë 2000-ën, a? Qysh ka dhez në 90 për shembull? Po sa pesën e krahason? Pse? Po nështë tjetër Tash ti dush ti Naimi Amo- pe merr qysh ka dhënë 90-ta, çfarë tipi u kon 90-ta? Nështë i shkon njëjtë i suksesshëm 2015-ën. Unë për ma Naim Abazin në atë aspektin që qatë kohë s'ka pas më të mirë se u kon vendi i duhur, kohën e duhur. E po s'ka të bëj me nafak. Unë s'po them që është moderator i mirë. Mu hisë më pëlqen si moderator. A din, bash ka këshyr me bo diçka sikur ky Besim Dina mo larg jon konë një tjetrit man. Gramatikën e ka pas. Po gramatik man, çaq edhe gramatika dhe u krya? Po ti s'mund me thonë Ai që s'ka pas ditë një me grup udhëheq. fort man. edhe u krya qysh tash ti? Ti s'mund me thonë që s'ka ditë me udhëheq. Ty s'ka pëlqy. Po ka më të mirë. Për ty. Që se Po patjetër. dhe, ama s'do me thonë që Kushia s'u show për shembull. 100 herë më i mirë. Ne, si ke metaforike. Kjo. Nëse, jo, fal, kej po tërhek në themas. Mas edhe që kej kushia show, 2015 në ka që janë të java, edhe veç unë nga mo që të tash ti. Unë fal, për më keq. U krye. Po tërhek na. Do pse s'm lo bile mu me ta palu, po Ja, po pa paloj vetës, valla se vetë vrejt ata shafola. Mas edhe që ky mujti me bo emision, mo çaq, Po ma. mana, mo ky pishtim polic mrena. Ky pi arreston musafir. Po, edhe Edhe na një ditë Ke të rregull. Kena me shti Që tu- gjes genon që Që kena ma me shti. kështu gjithë thom, jena të e bo për trip. A din, nuk kam kurfar ambicie që është me dhes, ose kënaj sen, a mos me dhes, ko, a din nuk ma afër polla. Amo këta di që qaj tipi ka dhes, man. Me Të vjen inati. Po, vëlla, një më vjen inati. Mos me dhes. Jo, në atë aspektin, qa ka për qaj ma shumë se une? Po jo be man. Je, ja, veç pak, ti kthehemi leti aty ato. Po ti kthehemi, unë e, po të kuptoj që në çdo sen dush me pas ka pak nafak man. Ama nuk do me thonë që gjithë do të me pas nafak. A di, nuk o çdo i suksesshëm i lidh diçysh me nafak. Po jo, be man, amo një farë, Ama nashta ai ka dhonë be zor deri në çat pi, që e mora çat shembullin e listës. Për shembull, ku pe di unë për çka? Po ta nafak që më kanë qenë çat listë. Po, ti pa konkurru për qatë listë. Kejt në re, unë po të kuptoj ti të nejt në shpi, nuk bëhet Nuk vjen faka nder. Amo që ma merre qëta fort, qëta bendat e mdhaj në për botë, për shembull, si Linkin Park, Maroon 5, që këta me vjet kanë bu muzikë. Rastësisht ka qëllu dikush e ka kalu që aty nashta nëse kanë bu street music, edhe i ka nije. Edhe tani që aty e kanë marrën kontratën e albumit e thashëm sot. Do më thonë, nafaka është qaj që i ka një që aty. Që aty u kone e farë nafaka, ma. Okej. Ti vesh qëtë pjesë për she. Jo, po e shoh edhe punën më përpara që kanë bu. Amo sa bende që janë që bojnë që se sene nuk dhezin kora, po kuptoj qysh. A që aspekt po do të me këshyrën, man. E vërtet. Amo nashta u kon një pi... Pse, unë s'besoj që u kon një vetmi bend në për rrugë që po thuhet dhe ti. Amo ku më i suksesshëm nashta. Okej, në rregull. Pse i ka ra, po dhe pse qatina i pas ka ra, ky e jo që ata A unë tjerë. që për shembull tash edhe ka mujt mos me kalu hiç aty. Ka mujt. E, se kish kurs kishin dhënë ata. Po man, ti tash nëse don gjithë qysh me lyp na fakë dikun e gjen, atë me thonë çtu. Ata po provokojnë, s'po them, që dush me provoku edhe pak, edhe me provoku që me të ardhe na fakte ti, s'po them kurrë. Amo po du me thonë që pun edhe na fak, jo veç në punë. Edhe të mund me punu këta në kona, mo nëse s'vjen çaj far tipi që të dhez, pa djava i ki. Vallai s'pe di man. Po edhe çaj tipi që vjen me të dhez, ti e ki bo be një bas man, atë çure. Ti nuk je tash ti, a di çka është na fak? Mu kon të shit shtalba man. Edhe më ja nisi ja fut me knun. Je mërzit o burr që aty ma pe merr jetën këta për që janë ose me tjetër vesh me knu. E që aty man me kalu për shembull me xhip zi, Sinan Vllasaliu, edhe me qenë gjumë, me thonë, vish pak, vish pak, hajde këna një herë. E me thonë, ama hajde, hajde në kerr. Që ajo është, Që të ne ka pa ëndra e kamarieri man që kënon. qysh? A ne kamarieri. Ëndra e ka me kalu një ditë Ani turqisht që kish nisë tash ti. A po, ani Ta kum qum do këtë që kishin kishin do do musafir turq. Po, ama më që shrishin. A po me man. O Shumë man. e cringe me man çashtu me tha mua. Ti aty kjo orë me Nëse hongër. don. Është ty dal ahi, dahi është ty dal e, bukës. Ai aty lëshërën bë. Nëse do më ali dënu ti. qok. Dënu në herë, shështu me se sen mu myt kejta. Ma qëni si kamarieri që kronon, ose ma qëna si dhuro ata tipa që të vinë në shtëpi mrena me balona, me torte edhe o ngadhnim, na të duam Për shumë. ditëlindjen e 40 man, kam me ta pru këto të tani dushtë një tekst. Edhe në fund me ta knu një këngë veç ty. E, që atë Ty të kompozume. Sikur lobi gryes vet. u myt kejta, dhe veç thëm. Që të ma kajtë në onën, faleminderit shumë. E qa ty menoj na foka man. Ani, pra që po thuti na foka. Edhe apet do të me thonë që ky po dhe me knu be, çaj me kallamos për shembull. Ka ditë me knu, mos më pas di si shnor Sinani aty. Kejtë në rregull dhe? Amo, hajde tash Unë veç s'po kam qef na fokës me thonë që ka shumë përqindje për sukses. Ma foka mas shumë ti man 5 deri në 10%. Po, ani të 5 deri në 10% man. Po e man po 90%. Edhe ti Arnold ço bë, Schwarzenegger ka thonën që anabolika 10 deri në 5% i ka bo muskujt e mia. Po. A, mo i sot ka që bo? rreguar sot. Po po reklamë për Lidl, E pa pse? për Parkside-in. Për pak sa të bër reklamë. Herë anglisht, herë gjermanisht, se Ani një shumë pja fus na atë sinkron atë. Ani pse si kanë thonë bre Arnold ti gjermanisht din, fëtja fol Po vet. keni me buxhet? Ani fol vet. Po dhe fol vet. Qa Ti gjermanisht din, në far aksentin ton austriak, ja thën njerëz, apo Po, kur dhe- ja ja ja. Ja kanë shi rop. Tani nuk eci mirë gjermanisht, këtë shitstorm u shkune bën tani anglisht, ja që më rop këtë. Mo të bën, mo të bën. Ama okej, që po thotë na foka. Na foka 50 centi me ma vesh kështu 50 centi man. Ky me rap shumë bunë morën. Na foka e tina që e kanë gjujt në herë man. Na po më fol për 50 Centin. Çfarë rasti 50 Centin? Pa i këtë na fok bro. Po, Nuk e meriton që të Po, fok që. jo, pak. 50 centi na foka e tina që e gjujtën në herë. A dhe tani u ktheu mur me rap. Unë e kisha me Psa s'u kon të knua? Jo, për man, kjo kon droge, kësi ka shi dregje. Kur e Ky kanë me gjujt? rap u marr masi u gjujtën. Jo be farti. Jo, s'po thom Ky me rap u marr masi u gjujtën. 21 Që ka pas albumi emrin? Një. Jo. A ke të 21 Questions. Ti që me thonë 21 Jump Street, a? Jo. 21 Shots. Jeff! Jo, në kështë të thonë 21 Shots, po jo, 21 Questions më duket e ka pas albumi i E, parë emri. ky u marr me rap masi e kanë gjujt me allti. Qa e bu të thonë? Që, ku hajde tash po na foka që tash ti? Na foka që ka pështu. Po mas pari ku na foka që e kanë gjujt, e kanë Jo, bërë s'po interesant na për foka media. që e kanë gjujt, Se man. tani dil kemi pancira. Na foka kon që ka pështu. Po re nafaka në Edhe ai s'u nafak, ku e ka pas trupin e zhvillum, për çfarë ka pështu. Po man, nafaka nuk është gjithë. E tash ti është bolid është. Tash është nënçmimi më i madh në stradë. Kush 50 na? Po. Veç e ngrek papuqin për Ja, aty. ma ma nënçim se 50, s'ka bo nona. Seriozisht po. Vallaj po, për me po. Shumë e respektoj për trash talkin që e Ai ai më janis man edhe me fo që toka është e rrafshtë e sere, atëherë them, okay. A po thu ti, u krima. Ja man 50 është baba, po të kallzoj. Se di be man vëllai, a din? Unë po të kuptoj, ama veç nuk dashta me talon, a din që ashtu që ja, veç nafaka. Nuk shumë lun mund me lujt ka një rol, ama i dyqysh S'mi di veç shumë, qëre, shembull me marr për neve dyve që veç për podcast e kam fjalën. Veç preqja kur për bërë që shembull tash ti. Po. Tash ti mu lajmëru, Po do me thonë që o kena me mrri edhe na dikur, o djali. Jo, jo, s'po du nuk me thonë puna që ato. nafakës. Unë po du me thonë që hajde vitin tjetër, lajmërohet naj radia naj sen atë. Jo, në që lajmëru dhe të hajde. Edhe Amo yjet night, yjet night, dhe ti ke tokë dhe unë të shumë, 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 kur bona tokë. Nëse, të mira e ka pas me Gjiko. ah, një një ko po, po, ra. A ti ndi me qallë puna e këtina, ti pse u zhduk, ku se kisha pas ditë? Jo, pse? Kish pas probleme ligj? Jo, jo. Po, kish do një femën, kish do më ka... Naj. Po. E kish do me një emision të Shqipënisë, aty ka të keqe. Nuk ka qenë kështu. Atë ka njerë i kthej ke gua në gramatik, veç kur ja fut ke pejon që. Jo, bur. Jo bur, ven, edhe çaj, nuk shkojnë. Meritoni. Jo, na i ven të mirë. Çaj e gjojta. A, me A thua- ven! A ven! E, pse jina të gjo... I shkon Fjolla Morina. Ha, fol. A e këqyra? O, ma Qa ka lype mana Qa aty? kom po? Fa gjiganta, ma. A kun që që kom Big Brother? Po. Ai, far Ma në një emër e këto ti, muzikat janë një. Trileqe. Këtë e tasht, fucking bitch! Pa, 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 E, okej. Që kjo Fjolla Morina është, Po. a? Ah, e, shumë e përzi që të na. Me kon. Se di. A ti qysh? Me kallashin. Po shembull, s'u një dalloj që ta man. Fjolla Morina ok janë që se dyqysh i krahasoj ke kush është më e fort Kida, Dhurata Dora, din. Po për ma veç kjo E fjolla kjo tani thoj ke kështu kështu, ama ma se kjo është zbuluesja që asaj këngë, kjo ka drejt me fol gjithçka. Po, normal. Edhe është koxha burnesh kështu. Bile më duket pak si shumë burnesh, se më duket man, që si burrat porrët. A e shoh tu fol, po ti nuk guxon mu ma bo me gisht, se të qinë mu në pidhën e natës. Që man, që tash de, më na kërcënue, Fjolla Morina. Ajo rrot na qinë, man. Ajo na qon, na qon ajo një dy çela si te Breaking Bad, ja din ata vllaznia që janë kohë. Qa si ti qan, si ti qan. Zhduk, man, në Pasha, Fjoll, ej, të duam. Pasha, ro. Oj na mut kështu. Ja, ma si burneshi me gjyksa, man. Gjyksa, uf! Ja, halal i kof, man. Shkëre, tash, s'po du mi hin hak, nuk e di sa vjet i ka. Çka veç pak? Shumë ken në pozicion. E, man, po, man, As të verdha, as kur gjë. Jo, man. Po, në baski, tang, tang, tang. O, do kështë me që me nip, ty plonip li nga futin. A, nashta mos po thu, man, këto sakot janë, e kanë një fara si vegze mu kop. Po thua? Ah, ja po na mod vetit. Me sara me përmosit janë si me vinç. E kanë një farë rrofe që shpimi shumë novat. I kështu edhe pas shtyra për mas kërc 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 veç qysh. Ama ma, që tash me krahasu që aty edhe me krahasu Big Brother që deri ka njerë një me. Që kjo është? Kjo ka thonë që ka pas probleme, man, kjo ka hik për depresionit. Kjo kun që dil ke me do farë live-a shaj, ke s'di qa thoj ke. E di, jo, di ke man që drogat prish, ama. E, ama veç nuk e kuptova se për me kjo rap nuk e di që ka bo, se di që lypet e Meriton Mjekiqi. Që ka mirë me shku të Meriton Mjekiqi, hini mo e stradës rap, mo s'ka të mën. A i tash do të më hongër me qëta? O kon ferru të me? Nuk e di. Se di, ama pse hinëm që të fjolla? Që se di që hinëm, mën? Jo, ti thoj, ki po. Të Meriton Mjekiqi. Kur se di, mën? Ah, për podcast kështu thonë. Okej. Kishin një luj që tash më me pas i që te. A, po një me për po, se, se jena ka fundi. Që është se s'po du me do ma shumë se një orë, man. Po, okej. So janë? Një orë, që është i po? E, e po du me thonë që qëre tash ti, na man, me, me so, këta nuk e din, për këta do këtë këtë thjesht, a, na takomi qëto një herë, një javë bëjmë qëto, a, po sa sakrificë. Po, një më dështë. So, I shuna një një. ja them një tjetrit. Ja ti je më i çat. Ja ja ti je më i çat. Ah, vallai se ma po tjetër. E sa sakrifica është në background man, këta nuk e din. Po as nuk ka lidhje, se nuk është që po dona me përmend tash. Amo na me bëhet tash edhe një vjet çto çështo. Edhe a din, i kena lëshu dur prej fillimit që nuk jena tu prit sukses. Na veç po dojna Chilli milli. Me ofru diçka që neve na merr menja, që është diçka ma ndryshe, edhe menojna që ka pak njerëz që kanë qef me na ngu. Edhe tani dy qysh me kështu që të vjen njerëz me ja mua kanë një mujore. Ama qysh ja bojnë ala nuk e di. Sa shumë e mujore sa lës me di. Vallai, e, e kum pa ni ondër klapim, a din do një farë gjumi kanë treqet ka? Po. Që ty, më thëshin, uh, amli tamli, më thëshke. Po? Hej, pse s'pe bën më rënë mujore, për shembull me, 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 me bo në atë farë, që pa themi, në Patreon, pe, Patriot, Patriot, Patreon. është një farë Okej, se ku se. Një farë platforme ku mund me mi dhonë pare kreatorit që të pëlqen, pa, pa të nalë. Se për shembull, man, TikTok me t'i qu 2 euro, 1.30 vin ty. Apo kupton? Se ti nalë TikTok. Po. I no. Shembull dhe marrë, se më duket alo ma, ma ronë është. Okej. E, e Patrio, Patreoni, se shqip dyqysh po më me këtë. E, është një farë funksioni atë që mund mi, mi asi, e më thoj ke ky omli tomli, në Discord që është. Thoj ke, ej, pse bëni more ka një mujore 5 euro. Ja, shumë është. Po 4 epizoda ma në mujtë. Pi bjen 1 euro e 25 për epizod. Sa ka pas keq, man. Bjen për tokë, se ma për para shkon në një asi dost lësho, ai sti Po. 1 euro 20 sa të kthyer ty për 1 euro 20. Po çka çka këshyr të e piqa, po? Kur që është? Këshyr TikTok pa lidhje aty. Jo, man, ai pin ujë? Tu vrajnë djetë mos veti aty, me, me autobusa. Ai pin ujë dhe na ngon neve. Okej. Ja se ka pas keq, omli tomli që aty. Ha, që 50 veç aty më bu. Ka 5 euro? 5 euro 5, 25, plus 1 0, 250 euro. Që? Që për marrë kre? Mi donë 2, 130. Plus unë jam minus alo këtu, dhe ti mbloj, kur që heq? Bele na kejtë. Jo, bele, bele po jesë me faqe bardhë. Ai që ashtu thoj ke ban, ti qa denaj. Po neve qa denaj. Po leti. e, po du me thonë që, e, këtë qëto, e, qëto sakrificat edhe, që ke e, e lëmje ma se, kush kallzon ti mu, kush ta kish bo qëtë podcast hala, për 500 vetë. Kur Na. kush, man. Po de, na, po, po kur kush tjetër. Apo kupton? Tashti, me ardhë mas një vjetë me thonë një televizion, hej, ju qesim, ose një sponsor, ose diçka, ku pe di unë. Edhe me, me, me që mu qu dikush me thonë, a, në farnafake ja vlidhi. Po farnafake e kari ta verë. Na jena qamë bëll dhe dhe me mri që dhe më më thu tani na faka? Okej, veç pak, më dyqysh që që thotë, që tash ja Eh. i neglizhove që ta 5-600 veçe për na këshyrin. Nuk i neglizhova. Unë e thash, kallzëm tjetër kush që e kish bu. Po ne edhe kallzëm ata, ata ata më thonë, kallzëm po më dikush që këshyr ti mas parë që pa më që të. Po jo, be man, po nuk është aty puna. Puna është që ti na pe bojna për qef. Po dhe po. Po. Edhe për çata i kena çta. Për që ata i kena që unë kur gjë se ko me këta. Po. Po unë po du me thonë që qëta se, se kish bu, kur kush që ka që gat, e kish provu Po, ama se kish bësh pak. Ti e cek edhe për fillimit. Na për fillimit kena thonën nuk kena tu synu me me, me depërtu edhe me Po. bo e Resul Sinana. Po, A po qysh? larg qoftë. Ja, qysh, do do, po, s'është gjë mirë po. Gratë, emision. Edhe tash ti dorën në zemër. Po qysh jena tu i dhonë zor që saj qëto. Po, Apet boll po kormi. qa po Tas- kur? Jo, s'po kormi, po në atë aspektin që po na këshyrin, atë. Po, Por mja nisa që po thu ti, dush me shti begi punë, që to halo ma shumë tani to. Tani dush me pas një kamerman që aty, e dush me pas një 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 një, një zërim që aty. Edhe tani dush me përgatitë, që kjo kryesore për podcast ma mirë. po, po, jo pe man, jetë të ma ikë qëllimin ketë. Po, a? Ti je të thonë që me bo ma mirë podcastin. Po jo, unë bolli Unë po du me thonë, po, po dhe nuk është puna me ndryshu. Se ti ka as veç a karja të folë. Jo, më unë i knasht jam. Se Atë ti tash ti ankova, a jo pse po mirë, se çka Që kishte. kjo ke marrë, si porzi që tho, e, shqiptari thot, ja, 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 nuk pe bëj, nuk pe bëj, ata që një arsye të po. Po pe bëj be që jam, ose s'ki faj. Po, për super. Jo man, unë po du me thonë që me ardh tani dikush. Me ardh dikush. E, që shumë mirë që mi përmend qëta 5, e, qëta 5-600 veta. Tashti, po vjen një televizion. Po. Ose Televizor, që më kanë tek televizion, futja televizionit. Një sponsor diçka, adin, i fort, i madh, po na adin, po kena tash ti qarkullim. E tani nuk jema 500, po po janë 1000, 2000, 5000, 10000, 20000 ku bede njeri. Ty pistik fort. Tash piç aty. Ja nisi me po. Vallaj, të u nala pak uf. Tash piç aty dhe trive, jo, qëta 500 man që janë për ditës sport unë aty. Po, dhe një i ri, edhe që ka ma vonë edhe she, uh, as nuk i ka pa epizodet e vjetra. E thot, kështë be farna fake, ja, shu lidhën. Po Okej, okej, po të kuptoj tash, po. A din, okay. që tu dosh në mili punën në fakës, jo besë s'është në fakë, në fakë, u lidh me këta të mëdhaj. Jo, po çfarë në fakë edhe? Pritë, po. Po, po veç që tu dosh në shif tyre, morale. Ke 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 ke. Kena dhon ke. Mundin tonë e kena hongër. Po, edhe qenve e kena hongër. Po, po. Po që du të më thonë që puna në fakës nuk është aq fair. Ç'është? Me këto fjalë, mira dije, Edhe ju dojnë apet një 5-600 vetë. Po more se ti më qitet një merë, më qitet jo, pa lidhje. S'desha me qitë pa lidhje, po më do që e neglizhoj të qysh. Jo, nuk e neglizhoj hiç. Kjo mot, unë ju du. jo, hiç vëlla. Qysh do? Hajde. Shiku së ndërua? Pe bojna me një orë, ma se po zgatet shumë tani. Po. Qështu? Mos ta përmene atë fjalën. Hajde. Pjace. Çka po dojm na po thojm E çka s'dojna s'thojm Edhe me na sha ju dojm.